negativ në perceptimin publik. Ju dëgjova në parlament që thatë, herën e parë që më gënjen turpi yt, herën e dytë që më gënjen turpi im. Paka shumë diçka jo në këtë kontekst për diçka tjetër. Tani, të njëjtën gjë identik ju a bëri prapë në parlament para 2-3 ditësh. Isha ndryshe. Ja, shiko. Ju ka përdorur prapë, jo, a ju ka përdorur prapë? Kjo është etik, ja, kjo është etik. Kto s'ka bazë. Po etik, s'kishte i shkon drejt shefit të opozitës. Kryeministri shkon jep dorë kryetarit, kam 5 minuta të gjithë. S'ka pa diskutojmë shëndetin e votës. Ti merr sa herë dhe si herë atje. Po sa arrim pasaj tek ajo që tha Berisha e paraqiti si çun të mirë lulin, edhe u bëm zgjedhje. Atëherë edhe një sekond. Nuk është shumë.